Cili prej tyre të kanë gacmuar? Ja, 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 lekta! Lekta! E se s'ke zero po. Të betojmë asë njeri. Ok, nëse asë njeri prej tyre të gjashve, kush tjetër të kanë gacmuar? Asë një. Latnam parë. Asa, është gocë e mirë, po... Po, mos është manë këshu pytjes, lekta. Jo, të betoj më asë një nuk më ka nga të muar. Asë një. Po qa me zorë, Doni, përgjigje. E duke që është pjesë sa më zbukur. Nuk ka shansë, nuk ka shansë. Nuk ka shansë. Sa erë që thot një të betojnë, përforson rejnën. Nuk ka shansë. Ha, ma thuaj. Meridian. Jo, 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 ma thot Meridian. Jo, fa, fa, jo, një sekundë. Pra tos dhja zion. Fajt, mund të vazhdojmë lojën? Jo, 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 mund të vazhdojmë lojën. Atere, të lutem dhe keqë, nëse kemi pyke. Të lutem dhe keqë. Skapi. E kam në ekipë. Atere, Meridian. Cili për tyre këmë të shumë në lejën? Ha, Meridian. Sa pikë është? Êshtë 200 pikë. Më thuaj. Sa? 300. Këtë gjë. Jo, jo. E, që pë bërë? Këtë din të qka. Lutëm, Luana dua pikët. Okej? Të nga zgresa. E tha për... E kisha dhe sa lakse. Ajde, ajde, vazhdo.